PD e LSI reagojnë për shkronjat e teatrit, Rama po vjet pasurinë kombëtare. Pas heqjes së gërmave të teatrit kombëtar ka reaguar PD dhe LSI. Ish-kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili ndërsa thot se patakçinjtë e qeverisë vodhonatën gërmat e një institucioni me histori gjigande. Batakçinjtë e qeverisë vjedhin gërmat e teatrit. Batakçinjtë e qeverisë vjedhin natën si hanja të vërteta. Gërmat e ndërtesës së teatrit kombëtar. Kaq të pështirë, kaq të vegjël, kaq meskin dhe kaq hajdut. Liliputët e qeverisë janë kaq të vegjël përpara gërmave të historisë gjigande të teatrit kombëtar. Shiheni foton, mos e hiqni nga memoria dhe përbuzni hanjat e natës. Ka shkruar Vasili. PD ka reaguar përmes ish deputetes Albana Vokshi lidhur me heqjen e gërmave nga kodina e teatrit kombëtar. Përmes një postimi në Facebook, Vokshi shkruan se kryeministri Edi Rama urdhëron çmendimin pa zhurmë e fshehurasit të teatrit kombëtar. Në orët e vona të natës, si skuq, Rama urdhëroi heqjen mbledhurasit të gërmave të teatrit kombëtar për të na kujtuar që nuk na ka hequr dorë nga shëmbja diallëzore e ndërtesës historike. Rama po vjet pronën publike, trashëgiminë kulturore, historinë e qytetit për të pastruar me kulla betoni qindra miliona euro nga korrupsioni. Le ta provoj, teatrin kombëtar do ta mbrojmë me çdo mjet e me çdo kosto, shkruan Vokshi.